дошли и танк над ждал пять чемпионат в те дошли. Прибаравие ta kujtojnë me gëzim dhe të japë fuqi dhe energji për të ardhë. E dyta, le të mbrojmë muzikën. Muzikën si një zgjedhje të shëndetshme për ushqim shpirtëror dhe pse jo si një zgjedhje profesionale shumë të mirë. Dhe e treta, përsa i përket dashurisë për atë dhëllë, atë që bën fuqia e një vargu, atë që bën muzika që ndërmu shpirtin, nuk e bëjnë dot fjalimet e dhjetra politikanëve. Urime, përdoqëtë.